Do të shkojmë të takojmë balerinë shqiptar, Igli Mezini, i cili është në Zvicër. Shohim nëse më dëgjon. Igli, përshëndetje. Përshëndetje, Evi. Përshëndetje, Igli, si je? Mirë, faleminderit juve. Ishte kënaqësi që të kishim në një lidhje Skype për të parë çfarë ndodh në Zvicër. Ti je aty prej sa kohësh, Igli? Jetoj në Zvicër prej shkurtit kaluar. Dhe me thënë jam i ri në Zvicër. Ama prej 9 vitesh që kam ikur prej Tiranës, kështu që është pak kohë. Është pak. Tani ku po punon në Igli? Si është situata përpara se të mbyllej çdo gjë? Unë punoj për Teatrin Shtetëror të Lucernës këtu në Zvicër, kam firmosur një kontratë si balerin solist për 2 vite. Është një teatr me një histori shumë të madhe, shumë vjeçare, me një repertor shumë të mirë, me një kompani, me një staf shumë të organizuar që kujdeset deri në detaje për gjithçka. Ama kjo ishte para se virusi ndodhte, stafi akoma po vazhdon të kujdeset për ne. Interesi është i vazhdueshëm të dinë se çfarë po ndodh me ne gjatë kohës që gjithçka është mbyllur, kështu që Igli, çfarë thuhet për artistët pasi të përfundoi gjithë kjo situatë që nuk dim kur do të përfundoi? Do të vazhdojt aty ku është lënë, me kontrata do të rinovohen, sepse artistët patjetër shfaqet kanë si gjë kryesore. Atëherë, përsa i përket kontratës time, kontrata ime është e konfirmuar deri në gusht të vitit 2021. Çfarë do lloj gjëje që të ndodhi, kam garancinë e plot për sa i përket kontratës time, punës time. Për mendimin tim ka përqen pak problematike pjesa, gjërat do rifillojnë, ne do kthehemi në studio, po sa gati do jetë publiku, prej 2000 vetash që të vinë dhe të shohin shfaqjet tona ulur ngjitur njëri me tjetrin. Sepse kam përshtypjen që çfarë po ndodh do lloj diçka në konsciencën e njerëzve, kështu që kam përshtypjen që diçka me kohën e vet, por që është goxha e çuditshme, është goxha e çuditshme gjithçka që po ndodh për gjithë ne. Igli, si janë masat aktualisht në qytetin që ti jeton? Zvicra është pak më liberale përsa i përket masave të koronavirus. Dhe me thënë, ne akoma jemi të lirë, ne mundemi të dalim, gjithçka është shumë... Nuk ka orare. Nuk ka orare as pak, ka vetëm një blokim përsa i përket pjesës së moshuarve nga 65 vjeç e sipër. Ata nuk lejohet që të dalin dhe kam përshtypjen që ekipet ndryshme janë të përfshirë në kujdesin. Dyqanet e restorantet janë hapur apo janë të mbyllur? Jo. Okay. Gjithçka është e mbyllur përveç se ushqimoreve dhe farmacive, gjërat më elementare. Biles edhe supermarketet kanë një lloj protokolli që po e ndjekin në këtë moment pandemie, dhe më thënë nuk mundesh të blesh gjëra që ndoshta mund t'i blesh në një moment pak më normal të vitit. Janë shumë produkte që janë të reduktuar për t'i lënë vend produkteve që janë pak më utile në këto ditë vështira. E qartë. Sa ditë ke në karantinë, Igli? Dhe si po mundohesh të kalosh këto ditë që nuk janë të lehta patjetër? Teatri është mbyllur në Mosgabohem në datën 12 apo 16 mars, nuk e puna që unë bëjmë jep mundësinë që në qoftë se jam i motivuar, mundem të kërcej në dhomën time, mundem të kërcej në salon, mundem të kërcej. Më thënë, kërcimi është akoma me mua, po thuaj se për çdo ditë, ama më duhet të them se për posë gjithë shkaje që nuk është e letë për çfarë po ndodh për njerëzimin në këto momente, kam përshtypjen që ka qenë edhe një moment i mirë për të ulur pak ritmin dhe për të realizuar pak ato detajet e vogla që shpeshherë humbim duke gjithmonë synuar për objektiva. Igli, i ka pak hajër gjithë shkaje. Ne presim që të shojmë edhe në Shqipëri me një shfaqje, mos rri vetëm në Zvicër. Të falenderoj shumë, ki kujdes për vete dhe gjithë të mirat. Faleminderit edhe juve dhe uroj që gjithçka të kaloj sa më shpejt, edhe i lutem njerëzve të bëjnë kujdes për vete, për fëmijët, për prindërit. Faleminderit ty. Mirupafshim, gjithë mirat. Mirupafshim, kaloni mirë.